Ndjeshmëria dhe dashuria. Ai lindur në sonte. Fal, kur një gjeni francez e pyetën çfarë vlerëson ke artisti, sinqeritetin. Besoj se ajo e kishte në maksimum. Ata gjenit francez. Teori bër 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 bër. Art është kjo, as art s'ke. Nuk më intereson. Po jo, mu më intereson. Më intereson dansi e keq. Ku do ta marri vëmendjen Oscar? Tani më Ua, po e ka fuqin e namit. Ai që ka kapacitetin. Se ka ndaluar njëri. Pyeti mër zot. Asnjë dhe mos bie dakord me vendimin e Po asaj. nuk e kërkoj njeri mendimin. Po do ta jap edhe mos me e kërku se është me i shtëpi. Edhe do ta jap. Nuk vinë e marrë. Si jap rrugë as ignorante, as budallait, as pa aftit. Se kam zakon. Po Një muzikë për artist lëk. Mund të jetë Jo, jep ajo, artisti ajo e famshme, shqiptare. Everything's gone. Everything's gone. Unë s'do vi sot. Pse? Do vish? Jo, s'do vi. Po hajde, se Jo, edhe ka lokët gjohë. Jo, re, s'do vi sot. Ti vesh 5 minutes later. Shpejto, shpejto, shpejto. Kush ikën? Bujaka Ervini. Mendoj se kalamajt e Bujakës mund ta kenë shpëtuar mund ta kenë shpëtuar Bujakën, domethënë se ishin tepër cute and fun. Po nuk e di a e kanë shpëtuar me historinë emocionale të Ervinit. Që duhet të lërë me njëherë. Ferma VIP. Është. Është. Ervini. Mendoj se Ervini ikën. Mendoj unë. Nuk e di si mendoni ju. Bujakës dhe Ervinit. Ervini. Ervini lë fermën. Pas një rrugëtimi disa ditor. A ishte e drejt eliminimi? Na të ikë të rritë Zoti, hajde, hajde, takohena. Allah në paç, Allah në paç u thashë vëlla. Ikë të rritë Zoti u shpirt, hajde. Kujdes derën, Kujdes derën, hajde. Kur dush kalo kalo, hajde. Kujdes. Kujdes, ha mirë. Po, Hajde. respekte çuna. Respekte, ciao, hajde.